Kompania shqiptaro-amerikane Tafingo, që vepron në SBA dhe Kosovë, ka mbuluar billboardet e Amerikës me urimin për 14 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Kompania Tafingo ka vendosur billboardën autostradën më të frekuentuar në Amerikë, që niset nga Boston e mbaron në shtetin e Floridas, për të uruar ditën e pavarësisë së Kosovës dhe për të promovuar shtetin e Kosovës, tek miliona amerikanë që udhtojnë çdo ditë në këtë rrugë. Këtë bishkrim dhe figurën e komandantit legendar Adem Jashari, amerikanët do ta shohin për një javë anë mban Amerikës. Në një prononcim për media nga kompania Tafingo, kanë deklaruar se kjo është një mënyrë e mirë për të promovuar Kosovën pranë popullit amerikan.